Okej, kemi shumë bujtë të tjerë. Këtë e pam, tani mi tregu pak gabimet këtu. Komuna e Parisit sigurisht duhet me të madhe. Komuna e Parisit me të madhe. Po, qendër Tiranë, mungesa hës, presi, ato apostro, ato më falë, thonjë që duhet të kemërtimet e rrugve, ja, ka plot. Ka plot, po. Redaktor gjuhësor, duhet gjithandej, me gjitha të, mendoni që kësaj rade është serios?